Ministria e Punëve të Jashtme konfirmoi se në Slovaki janë arrestuar 8 shtetas të Maqedonisë, të cilët kanë punuar në vend me kontrata të rrejshme për punë. Zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme Elena Presilska deklaroi se ambasada në Vjenë, e cila është e obliguar për Slovakinë, ka realizuar kontakt me kompetentët në Ministrinë e Punëve të Jashtme Slovake dhe Shërbimet Slovake për Migrim. Me shrast është përcaktuar se më 17 tetore, thorës 19, janë arestuar 62 persona, në mesin e së cilëve edhe 8 shtetas të Maqedonisë. Ata janë arestuar gjatë daljes nga hapsirat e fabrikës Shinheung Precision Slovakia, në afërsi të Tarnavës. Në mesin e të arestuarve, përveç 8 shtetasve të Maqedonisë, 23 janë nga Serbia, 27 nga Ukraina dhe 4 nga Bosnia-Hercegovina. Ata pas arestimit janë transportuar në qendrën për të huaj në Dubrav, e cila ndodhet në afërsi të kufirit slovako-hungares dhe e cila shërben për vendosjen e personave, të cilët në mënyrë ilegale jetojnë ose punojnë në Slovaki. Të arestuarit ditën e djeshme janë liruar dhe u është përcaktuar afat prej 7 ditësh ta braktisin Slovakinë, si dhe ndalesë për hyrje në Bashkimin Evropian, përveç 3 personave, të cilët kanë pasur dokumente të falsifikuara dhe të cilët pombahen akoma. Në mesin e 3 personave nuk ka shtetas të Maqedonisë. Presilska deklaroi se deri më tani asnjë prej shtetasve të arrestuar të Maqedonisë nuk është drejtuar në ambasadën kompetente. Radio dhe televizioni publik slovak theksoi se Ministria Slovake e Punës dhe Çështjes Sociale për një kohë më të gjatë po udhëheq luftën kundër agjencive ndërmjetësuese, të cilat i keqpërdorin punëtorët e huaj, i çojnë në Slovaki me marrëveshje ilegale, nuk u paguajnë sigurimin social dhe shëndetësor dhe shpesh punojnë në kushte më të këqija se slovakët e punësuar në fabrikat e njëjta.